Sekretet e vjedhjeve në shëndetësi ruhen në kasafortën e korrupsionit. Kryeministri Rama dhe Ministri Beqaj, pasi ndan 340 milion euro me klientët e tyre në shëndetësi, kanë urdhëruar kanivartësit e tyre të bllokojnë çdo lloj informacioni. Këtu kam disa shkresa, kërkesa për informacion të dërguara javët e fundit në Ministrinë e Shëndetësisë, në QSUT, në fondin e detyrueshëm të sigurimeve shëndetësore. Edhe pse afati prej 2 javësh i përcaktuar në ligjin për statusin e deputetit ka kaluar prej disa ditësh ose në disa raste edhe prej disa javësh, asnjë përgjigje nuk ka ardhur nga asnjë institucion. Pse ministria refuzon të dërgojë dokumentacionin e plot të pajisjeve të Kobaltit? Pse nuk shpjegon pse njëra prej pajisjeve është prishur sot që ne flasim dhe tjetra nuk funksionon ashtu siç duhet? Urdhri politik dhe korruptiv për të mbrojtur korrupsionin dhe vilmën sjell shkelje e palishmëri të reja, ndërkohë që aferat qindra milionëshe në shëndetësi vazhdojnë, spitalet janë në krizë totale.